Od Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem naçta bir çeka fotografi, naçta bir çeka fotografi, nuk hin me laqet e rahmetin. Thot Shekhul Islam Ibn Taymija, nëse me laqet e rahmetit të bon, për çka kë një fotografi e në shtëpir, çka presmi ne kur në zemrët tona i kemi shumë fotografi. Sa fotografi të dënjos, sa fotografis të harameve janë në zemrët tona. Si pëdojmë të knoqmi me ibadetin e Allah, si mujmë të knoqëm me fjallë të Allah, ose në ende e prokopuar e stërmushur, zemrë jona me fotografit haramit zemrë tonë. Pra ka ardhen muaj i pajtimit me Allah. Thot Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që thot Allahu azza wa jall, unë jam në mendimin e robit tim, letë me ndonë robi im ndaj meje çfarë të donë. Mendove ndaj Allahu të mirë, Allahu do t'jeti mirë për ty. Mendon ndaj Allahu të në keqë, runa sot Allahu të privon nga e mirë.